180 kilometra dokumente gjenden në arkivin e autoritetit të pavarur në Gjermani që u ngrit në funksion të ligjit për hapjen e dokumentave të ish sigurimit të shtetit. Një proces që nisi në vitin 1991, pak pas rrëzimit të murit që ndante Gjermani në dy pjesë e që shënoi shpërbërjen e shtetit socialist të krijuar nga ish bashkimi sovjetik, Republika Demokratike e Gjermanisë, e njohur si Gjermania Lindore. Pakti i bashkimit të dy Gjermanive solli miratimin e këtij ligji që synonte mbi të gjitha kontrollin e personaliteteve të jetës publike. In Deutschland wurde das Gesetz über die Behandlung der Stasi der Unterlagen. Ligji për dokumentat e sigurimit të shtetit është plotësuar me tre ligje të tjera rehabilitimi, ato penal, juridiko-administrativ dhe profesional. Në fushën e të drejtës penale u përpunuan rreth 200.000 dosje dhe për të gjitha padrejtësitë bëra në këtë sens janë paguar rreth 700 milion eurosh dëmtime. Dy ligjet e tjera u erdhën në ndihmë viktimave të administratës komuniste dhe të gjitha tyre karriera profesionale të cilëve u shkatrua për arsye politike. Dokumentat e sigurimit të shtetit janë shpesh një burim i rëndësishëm për të dëshmuar që një njeri ka qenë viktimë regjimit dhe që si tillë ka të drejtë për kompensim. Ligji për dokumentat e sigurimit të shtetit, thot ambasadori Boshart, përcakton se rreth cilit person mund të merren dokumenta për të provuar bashkëpunimin me ish policinë sekrete të asaj kohe, Stasin. Nga antarët e parlamentit, të qeverisë, gjykatat deri tek drejtuesit e kishave dhe punonjësit e medias, të gjithë u përfshinë në hetim. Megjithatë në Gjermani, lande të ndryshme morën vendime të ndryshme. Das haben die vielen Stellen, die entschieden haben, in Deutschland sehr unterschiedlich gehandhabt. Der Deutsche Bundestag zum Beispiel hat entschieden, dass Abgeordnete Në këtë kontekst, vendimet ishin të ndryshme. Kështu për shembull, Bundestagu Gjerman vendosi që jo çdo deputet duhet kontrolluar. Duhet të ishte një komision i parlamentit, ai që duhet të vendoste në lidhje me realizimin e kontrollit. Në momentin që konstatoheshin të dhëna konkrete në lidhje me bashkëpunimin e një deputeti me sigurimin e shtetit. Kështu ka ndodhur në shumë raste. Krahas kësaj, deputetët kanë patur mundësinë të nisin vetë verifikimin e figurës së tyre. Këtë kanë bërë rreth 1/4 e deputetëve të Bundestagut të vitit 2005. Pasojat e verifikimit rëndues në shërbimin publik ndryshonin nga njëra tjetra. Këtu luante rol shkalla e përfshirjes dhe pozicionimi i personit të verifikuar. Gjithashtu edhe parlamentet kanë vendosur në mënyra të ndryshme në lidhje me pasoja që duhet të kishte e shkuara e një deputeti me Stasin. Për shembull, në Saksoninë kjo mund të çojë në heqjen e mandatit. Në vende të tjera besohet se një person i tillë nuk duhet të rizgjidhet. Kështu u verifikuan gjithsej 81.860 njerëz dhe 2.420 u pushuan nga puna. Në rastin e mësuesve u konstatua një përfshirje në masën 9%. Në Berlin procesi bëri krahas kësaj që vetëm 15% e gjykatësve të pranoheshin në profesionin e tyre. Dhe askush nga ata që kishte qenë në sigurimin e shtetit nuk u lejua të punonte në polici. Në landet e tjera federale të reja, rezultatet ishin ndryshe. Tu kishte nevoja urgjente për gjykatës dhe kjo nuk mund të kërkoje gjykatësve të Berlinit perëndimor. Ndaj, rreth 50% e gjykatësve u mbajtën si të tillë. Po kështu edhe disa qindra bashkëpunëtorë të Stasit vazhduan punën e tyre në polici. Por edhe në Berlin disa mësues përfshirë në sigurimin e shtetit vazhduan të punonin. Dhe ju mund ta imagjinoni se kjo shpesh nuk mund të ishte e lehtë për të përtypur nga viktimat e Stasit. Hapja e dosjeve për bashkëpunëtorët e ish policisë sekrete në Gjermani, sipas përfaqësuesit diplomatik në Tiranë, pati një rol vendimtar në trajtimin e këtij kapitulli të historisë gjermane. Insgesamt hat das Gesetz Në tërsi, ligji dhe autoriteti i krijuar në bazë të tij kanë luajtur një rol vendimtar në procesin e trajtimit shoqëror të këtij kapitulli të historisë së Gjermanisë. Shumë e rëndësishme ka qenë këtu shkalla e lartë e besueshmërisë që drejtuesit përkatës të autoritetit për dokumentat e sigurimit të shtetit gëzonin në popull. Por nga ana tjetër, po aq e rëndësishme ka qenë mënyra e veçantë e qasjes së këtij ligji ndaj fenomenit. Ai nxjerr në plan të parë të drejtën personale për të parë aktet dhe i atribon një vlerë të konsiderueshme mbrojtjes së të dhënave personale. Kështu është bërë mundur të pengohet keqpërdorimi i ligjit për hesape personale apo politike. Në rastin e Shqipërisë, Boshart preferon të mos bëjë asnjë sugjerim konkret, duke theksuar se i takon shoqërisë shqiptare të vendos. Megjithatë, konsulenca gjermane nuk do të mungojë. Und auch über die Arbeit dieser Behörde. Në këtë kontekst, zonja Marianne Bitlë, drejtuesja e kësaj zyre, do të bëjë një vizitë në Shqipëri. Gjatë kësaj vizite, ajo nga njëra anë do të informohet në lidhje me situatën historike dhe debatin aktual në Shqipëri. Nga ana tjetër, do të vihet në dispozicion për biseda me ekspertë dhe për një aktivitet publik, ku të mund të raportojë si thuash nga dora e parë në lidhje me përvoja gjermane në raport me këtë temë. Të paktën 1.6 milion gjerman u njohën me dokumentat e ish sigurimit të shtetit.
Procesi për verifikimin e bashkëpunëtorëve të policisë sekrete në ish Gjermaninë lindore vazhdon ende, por tashmë për pozicione shumë të larta.